Viktor Ymeri, Alias Viktor Bajraktari, Klement dhe Eldi Çala janë tre të burgosurit e rinj të cilët prej kësaj të premte janë vendosur në, në regjimin e posaçëm 41 bis. Urdhrin u firmos nga ministri i drejtësisë Ulsimania, vjen pas operacionit të SPAK u firmosën 32 urdhër arreste. Viktor Ymeri, një personazh me të shkuar kriminal, është konsideruar nga autoritetet e policisë si një nga personazhet më të afërm të Gazmend Brakës, i cili njihet me Nofkun Gaxhaj. Ky fundit i dënuar me burgim të përjeqëm. Këto dy personaje kriminal kanë vrar Arben Pajen dhe Ilir Gjungën në vitin 1999 në Durës. Endërsa dy vëlezit Klement dhe Eldi Qala akuzon nga prokuroria si ideator dhe autor të njësër grabitjesh në vënd, si dhe pjese grabitjes e 4.6 milion eurove në Durës, në në urdhën e Ministrit të Drecis, thuët se qëndrimi tyre do të jetë për 12 muaj. Ndërko, aktualisht në regjimin e posaqëm 21 bis, vjojnë të qëndrojnë Emiliano Shulazi, Blerim Shulazi, Gilmando Dodani, Endrit Zela dhe Endrit Qyqja, si dhe Arbjona Liku, Egenci Balla. Ndërko, pak muaj më parë grupit ju bashkua edhe Arbor Qekaj, Redjan Raja, Fatmir Pietri dhe Aleksandr Lanaj.